tregon. Ejani vogëlushë pran radios son. Kjo bot magjike buzëqeshjen sjell. Ejani vogëlushë, përralla po vjen. La la, la la, la la. Dhe ja pas siglës, jemi përsëri në valët e Bruko Broadcast Radio, në emisionin tonë të përjavshëm Gjyshe Shpresa Tregon. Të dashur voglush, ju përshëndes përzemërsisht dhe uroj të kalojmë çaste të gëzuara. Shpresoj gjithmonë e më tepër të më ndiqni këtu në Bruko Broadcast Radio. Është radioja jonë e mrekullueshme që na pregatit emisionin tonë të bukur. Si gjithmonë, së pari le të dëgjojmë këngën e prallës, të cilën Bruko Production e ka përgatitur me shumë dashuri për ne. Po ju lë për pak minuta të shijoni këngën e prallëzës sonë në shoqërinë e tingujve gazmor të këngës Lepurushi Kokëtul për pjesën e dytë të prallës, ju do të ndjeni emocionet e personazheve që ju përcjellin dhe ju përfshijnë në botën e tyre magjike. Dhe tani pa humbur kohë, le të dëgjojmë tingujt e këngës dhe të nisim sa më shpejt tregimin e përrallëzës sonë, pjesa e dytë Lepurushi Kokëtul. Më në fund miqtë e mirë u takuan, Sa mall e dashuri në zemrat e tyre. Tingujt buçitën, të gjithë kënduan, Anembanë livadhit edhe nëpër pyje. Lepurush ka e gëzuar me dashuri e priti. Lepurushi kokëtul lulet bukura i solli. Të gjithë në shtëpinë e saj i gostiti. Ah, çfarë miqësie, ai nuk e harroi. Hej, la la la, kjo melodi dha frymë jetës. Oh, oh, sa bukur e me dashuri. Lepurushi kokëtul u bë protagonist i festës. Hej, la la la, bilbili e gjeti mikun e shtrenjtë. Gjetnaja fërfërinte nga kënga. Fladi i ëmbël i lëndinës së blertë. Oh, oh, sa bukur jetonin ndër ëndrra. Ajo, ditëlindjen festoi me miq plot. Lepurushi kokëtul veshën ngriti. I uroi ditëlindjen me emocion u përlot. Bilbili me këngën e tij me gaz ja priti. Qiu, qiu këndoi me gëzim me dashuri. Këndoi dhe iriqi punëtori pa përtuar. Në lagjen e tyre lulëzoi kjo miqësi. Të gjithë bashkë si miq të mirë e të çmuar. Hej, la la la, kjo melodi dha frymë jetës. Oh, oh, sa bukur e me dashuri. Lepurushi kokëtul u bë protagonist i festës. Hej, la la la, bilbili e gjeti mikun e shtrenjtë. Gjetnaja fërfërinte nga kënga. Fladi i ëmbël i lëndinës së blertë. Sa bukur jetonin ndër ëndrra. Hej, la la la. Kjo këngë ishte vërtet fantastike, besoj edhe ju jeni në një mendje me mua. Unë e shijova shumë, por unë dua t'ju pyes në pjesën e parë të prallëzës sonë, a e mbani mend kur bilbili këngëtar Kërkonte lepurushin kokëtul dhe zemërartë. Ai u përpoq shumë të gjente lepurushin. Ha, por akoma jo, jo, nuk e ka gjetur. Le të dëgjojmë se çfarë ndodhi më tej. Ju tashmë e dini që lepurushi ynë zemërartë dhe kokëtul jeton pranë lepurushes Pullalie dhe në shoqërinë e saj ndihet tejet i lumtur. Po ç'ndodhi më tej? Një mëngjes, teksa lepurushi kërceu nëpër barin e njomë, ai pa dikë të vogël, të vogël ashtu si rrumbullak, por me gjemba që po ecte ngadalë ngadalë, u afrua më tepër, oh, po ky qenka iriqi, ishte vërtet një iriq, duke shtyrë me kujdes disa gjethe drejt strofës së tij. Mirëmëngjes, iriq, thirri lepurushi kokëtul, plot hare, e duke kërcyer hop hop, i thotë, pse nuk vjen të luash me mua, a? Unë hidhem ja, hop hop, ndërsa ti mund të rrokullisesh kështu si top, por si top. Iriqi ndaloi për një çast, e pa lepurushin dhe buzëqeshi lehtë. Hmm, do të doja, do të doja, u bë më serioz, duke i thënë, por më duhet të përgatitem, po mbledh gjethe për të bërë strofën time më të freskët dhe më të rehatshme. Po nuk e shikon or mik, ka nisur gjithë kjo vapë e madhe dhe duhet të nxitoj pak. Lepurushi u habit. E ngriti njërin vesh edhe mendoi, po pse duhet një strofull e re dhe e freskët tani? Mjafton të futesh nëpër hije dhe s'ke nevojë të lodhesh kaq shumë. Iriqi u afrua pak dhe foli me zë të qetë. Hmm, sepse koha ndryshon shpejt, mik i dashur. Së shpejti, stina e verës do t'i lërë vendin vjeshtës dhe do të fillojnë erërat, pa do të fillojnë shirat, më pas do të vijë dimri dhe do të jetë vonë për të menduar për të patur shtëpinë të ngrohtë dhe të sigurt. Më mirë, përgatitem që tani, që më vonë të mos kem shqetësime. Lepurushi uli veshët dhe mendoi për fjalët e Iriqit. Paska të drejtë, mendoi me njërin nga veshët, ndërsa tjetri sikur i thoshte. Ho, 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 ka kohë, ka kohë akoma, or mik. Por një buzëqeshje iu shfaq në fytyrë dhe e di çfarë, ke të drejtë. Do të të ndihmoj dhe unë, i tha Iriqit. Ti më pëlqen shumë, je simpatik, je edhe punëtor. Dhe që nga ajo ditë, lepurushi e ndihmonte Iriq gjëmbaçin, por edhe mësonte prej mikut të tij të mençur dhe fjalëpak. Sa herë që u duhej të çlodheshin, ai kërcente hop këtu e hop aty dhe i gëzohej natyrës. Ai gjithmonë mendonte shprehjen, ndihmoje natyrën dhe natyra do të të ndihmojë ty. U mendua pak dhe foli me vete. E thashë mirë apo jo, hë? Më duket, më duket se është që natyra do të dijë t'ua shpërblejë mirësinë. Ha, po, po, kështu duhet, kështu thuhet. Tashmë lepurushi e mësoi se duhej të përgatitej për të ardhmen dhe kështu së bashku me Iriqin e rregulluan shtëpinë, mblodhën ca ushqime që mund t'i përdornin më vonë dhe të dy u ndjenë të lumtur me punën e tyre. Pasi ishin të kënaqur me verën e dielltë dhe me vapën, ditët kaluan shpejt dhe pas vjeshtës Moti nisi të ftohej. Ditët e ftohta ia behën me shi dhe me erë. Trokiti dhe dimri. Por, çfarë ndodhi? Ai s'pati më frikë. Lepurushi kokëtul e kishte shtëpinë të sigurt, të rehatshme dhe të ngrohtë. Dhe falë mësimeve të mençura. që kishte marrë nga miku i tij Iriq punëtori, ai kishte arritur që të kalonte këtë dimër pa problem. Ndërkohë herë pas here, takohej dhe me lepurushkën miken e tij. Miqësia me të ishte akoma më e çmuar. Ata ishin të lumtur që ishin fqinj të mirë. Pasi ditët kishin kaluar, një pasdite, kur kishte ardhur pranvera përsëri me diellin e artë dhe ngjyra plot, mbi kodrinën e bleruar, rrezet e diellit shndrisnin anembanë. Lepurushi ynë zemërartë dhe kokëtul po kërcente hop, hop, i lumtur duke shijuar këngën e zogjve dhe aromën e luleve. Kur papritur, hë, dëgjoi një zë, po një zë të njohur dhe të veçantë. Dale, u mendua, një tingull i këndshëm që vjen nga një pemë aty pranë, mbajti frymën. Zemra e tij shpejtoi tik-takun, tak tak, tak tak, i rrihte, ngriti njërin nga veshët e gjatë dhe ha, nuk u besoi syve. Ishte një mik i vjetër dhe i çmuar. Ai pa bilbilin e pyllit duke cicëruar ëmbël. O, sa mall kishte patur ta takonte, por aty ku ai jetonte, nuk kishte mundur ta shihte për një kohë të gjatë. Edhe bilbili vetëtimthi, me një energji, e ndali për pak këngën dhe iu afrua lepurushit dhe i tha. Ciu ciu, ciu ciu miku im bardhosh. Sa shumë të kam kërkuar, sa edhe këngën e kam kënduar si me të qarë. Unë pata frikë se nuk do të shihja më, por ja, fati na solli të takohemi përsëri sot. Dhe sa hap e mbyll sytë, edhe lepurushi, edhe bilbili këngëtar, u përqafuan me dashuri dhe me mall. Të dy qëndruan pranë njëri-tjetrit dhe nisën bisedën si miq të vjetër e të mirë. Bilbili i tregoi për qukapikun punëtor, i tregoi edhe për fluturën e shkathët krahëshkruar. Ata i treguan rrugën të gjente lepurushin bardhosh dhe kokëtul. Ai i tregoi i brengosur se e kishte kërkuar kudo, degë më degë kishte fluturuar dhe madje kishte kënduar më fort se ndoshta lepurushi e dëgjonte këngën e tij. Kishte shpresuar shumë dhe ja, ha, sot ishte ajo dita fatlume dhe me zemrën e dridhur e me sytë plot dritë, erdhi momenti dhe ishin pranë njëri-tjetrit. Ndërsa lepurushi kokëtul, pasi i kishte treguar për miken pulalie dhe të bukur, nisi t'i thoshte se sa shumë e çmonte miqësinë e saj. Dhe më pas, vazhdoi bisedën për iriqin e mençur dhe punëtor. Ata ishin bërë miq të mirë, bashkë mblidhnin ushqim, Kishin rregulluar shtëpinë me kujdes, luanin dhe qeshnin së bashku, madje e ftoi Bilbilin të qëndronte me të pranë strofës së tij, aty pranë, në një mjedis të bukur pranveror dhe të sigurt, ku mund të luanin dhe të ndihmonin njëkohësisht edhe njëri-tjetrin. Së bashku me miq të mirë, jeta sjell gëzim në çdo stinë. Dhe kjo miqësia e tyre ishte e hershme, ishte si ato miqësitë që s'mbarojnë kurrë. Dhe ja ku erdhëm, të dashur fëmijë, në fund të emisionit tonë. Uroj të jeni kënaqur. Ne do të vijojmë në emisionin e radhës me një tjetër fabul të bukur dhe deri atëherë mirë u dëgjofshim këtu në valët e Bruko Broadcast Radio në emisionin tuaj tashmë të njohur, Gjyshe Shpresa tregon. Dhe tani le të buçasë muzika e mrekullueshme e këngës Lepurushi Kokëtul. Mirë u dëgjofshim në emisionin e radhës. gjithë kënduan Anembanë livadhit edhe nëpër pyje. Lepurush ka e gëzuar me dashuri e priti. Lepurushi kokët ulur e t'bukura i solli. Të gjithë në shtëpinë e saj i gostiti. Ah, çfarë miqësie, ai nuk e harroi. Hej, la la la, kjo melodi dha frymë jetës. Oh, sa bukur e me dashuri. Lepurushi kokët ulur u bë protagonisti i festës. Hej, la la la, bilbili e gjeti mikun e shtrenjtë. Gjithnaja fërfërinte nga kënga. Fladi i ëmbël i lëndinës së blertë. Oh, sa bukur jetonin ndër ëndrra. Ajo, ditëlindjen festoi me miq plot. Lepurushi kokët ulë veshën ngriti. I uroi ditëlindjen me emocion u përlot. Bilbili me këngën e tij me gaz ia priti. Qiu, qiu këndoi me gëzim me dashuri. Këndoi dhe iriqi punëtori pa përtuar. Në lagjen e tyre lulëzoi kjo miqësi. Të gjithë bashkë si miq të mirë e të çmuar. Hej, la la la, kjo melodi dha frymë jetës. Oh, sa bukur e me dashuri. Lepurushi kokët ulur u bë protagonisti i festës. Hej, la la la, bilbili e gjeti mikun e shtrenjtë. Gjithnaja fërfërinte nga kënga. Fladi i ëmbël i lëndinës së blertë. Oh, sa bukur jetonin ndër ëndrra. Hej.